është ofru mundësia që të shuhën të drejtat e ndërmarrjeve aktuale, pa i përcaktuar detyrat e përgjegjësit e arshme të tyre, përgjegjësit solidare që i kanë ata për të ardhmen, dhe është vendosur kjo mbi strukturë e cila në pikpamje të ligjit për shoqëri tregtare është e pamundur të ndodhë. Prandaj, jo rastësisht... Ju thoni se u heq autonomin e vetë menaxhimit? Po, është logjik kundër ekonomisë e lirë të tregut, është logjik tipike komuniste e centralizimit dhe ekonomisë komanduar, që ekonomisë sigurisht e njohin më mirë se unë. Prandaj, jo rastësisht, kur u shkrua kushtetuta, u shkruan në 10 aty i përcaktimit që bazë e veprimit ose organizimit të jetës ekonomike në Kosovë është ekonomia e lirë tregut me konkurrencë të hapur. Por paralelisht me këtë, është shkruar dhe ka hyrë fuqi edhe në 1959 i ligjit i kushtetutës, i cili aktualisht nuk është në fuqi për shkak se është fshirë me amandamentet e vitit 2012, i cili e ka përcaktuar atë misionin kushtetues të ndërmarrjeve publike. Ai flet për ndërmarrje publike. Dhe ka thënë që ndërmarrjet shoqërore duhet të privatizohet. Nuk thot mund të privatizohet. Dhe në këtë kuadër, ku e prek fondi sovran, ligji për fondin, këtë në 1959. E prek për faktin se duke e marra AKP në tërsi, asetet, pronat, miliardë që të AKP-s, e devion misionet dhe qëllimin e ligjit AKP-s, i cili është ka karakter vetëm të realizimit të privatizimit si koncept kushtetues nga njëra anë, në mënyrë që pasi të kryhet ky proces, të shuhet vetë AKP-ja. Ky është misioni i ligjit. Tani, këtë mision po e devijoj me një ligj në kundërshtim atë menin që sa po thash. Dhe kjo nuk është e mundur të ndodhë. Tjetra, e kanë përcaktuar që fondi është shumë intereson koncepti. Së pari, dhe në pikpam profesional është shumë dopt i shkruar. Nuk kanë parë ligj më të dopt në pikpam të hartimit, cilësis hartimit gjuhës ligjore që është përdorur. Se, së dyti, dhe shembul? Po puna është shembul dhe kitë gjitha, nuk për them unë. Është thjesht një krasi, mundësi për ta krasuar edhe qytetarët laik. Se gjithë dim, shkrim dhe ledzim, nëse dim edhe ta kuptojmë në urmën, atër mund të hymë në vefaqet të kuvendit, shojmë ku jam projekt ligjë dhe të hymë projekt ligjëve një nga një dhe të bëjmë krasime ose krasisht dalime. Nuk i njënë, do të shkruarit... Do të shkruarit që kam parë në njëherë ligjë. Në pikpamit strukturore, do të nuk e respektojnë do të asë regulorën për kacet qeveris, për hartimin e akteve të tila juridike. Si do qoftë, kjo është e parënsishme sepse është e karakterit administrative dhe jo kushtetues. Por çfarë është kushtetues? Është kompetenca, përgjësia që kuvendi ka dhënë fondit sovran që të bëjë investime në disa ndërmarrje private. Pa kushte dhe pa kritere. Ajo, fondit sovran ka drejtën të përzjedhë dy ndërmarrje private të bëjë investime. Qofshin edhe ndërmarrje të huja. Para mendoni, 30% kapitalit që ka miliardësh, ka të drejtë a investojnë në disa ndërmarrje vetat të private të cilat i merë si pas dëshirës e ti duke e shkelir kështu. Trajtimin e barabar të ndërmarzve, përkatsisht atë parimin e ekonomisë e lirë tregu dhe konkurencën e lirë duke e shkelir kështu kompanitë e tjera private, ose trajtimin jo të barabar të investitorve.